Jemi tashmë në ditën e 6 të muajit të shenjtë Ramazanit, emisioni 05 dhe televizioni Festina në bashkëpunim me Hoxhën e nderuar Naim Rexhepi kanë zgjedhur familjen Shabani në fshatin Bibaj të Ferizajt për të dhuruar pakon ushqimore nga Bas Market. Përshëndetje, miqtë e emisionit 05 dhe për ju të televizionit Festina. Jemi tashmë në ditën e 6 të muajit të shenjtë Ramazanit. Emisionit 05 dhe televizionit Festina në bashkëpunim me Hoxhën e nderuar Naim Rexhepi kanë zgjedhur familjen Shabani në fshatin Bibaj të Ferizajt për të dhuruar pakon ushqimore nga Bas Market. Pranvetes kam edhe Hoxhën e nderuar. Hoxhë, përshëndetje. Përshëndetje dhe për ju. Faleminderit shumë që je edhe sot në ditën e 6 bashkë me ne. Bashkënaqësi, gjithmonë jemi ju bashkërisht. Na tregu të lutem pak më shumë rreth familjes Shabani në fshatin Bibaj. Sot si shteve dhe te jemi në ditën e 6 muajit madhreshëm të Ramazanit, lutë Zotin që të ne pranoj agjerimin do dhe lutjet. Po jemi sot tek familja Shabani këtu në fshatin Bibaj, bashkërisht kemi përgjithë edhe këtë familje që të jemi pranë kësaj familje. Në falëndër juve që po bani këtë punë vullnetare. Po ashtu dhe donatore 05, Festina dhe Bas Marketin që kanë shprej nga dëshmërin që gjatë këti mujtë madrishëm të Ramazanit të jemi bashkarish për 30 ditë rresh, pa ndërprej të e familjet me nevoj. Dhe kjo familje, familje për Shabani, si ku jemi këto, vërtit ka nevoj për ndimën ton, ka nevoj për ndimën e njerëzve të vullnetit mirë, sepse është gjendje atyre e rëndë ekonomike, sociale, dhe ne ju vetëm sot, po dhe fillit mujtë madrishëm të Ramazanit, i kemi ndonë ndimë kësaj familje dhe familjeve të tjera, dhe sot jemi këtu bashkërisht me juve që t'jemi në këtë familje për t'ja zbutu sa do këtë pak gjenjën ekonomike që kanë kjo familje. Unë falendroj edhe njëherë juve donatorët që keni shprejgë dhe shmërin për t'jeni afrë kësaj familje. Zëti është për blethë ju nderoft. Falendere shumë.